drejtuar qeverisë shqiptare për domosdoshmërinë e rishikimit të politikave të subvencionimit për energjinë elektrike për kategoritë më në nevojë, veçanërisht për familjet me ndihmë ekonomike dhe për pensionistët. Politikat antisociale të rilindjes, që po zbaton pa mëshirë OSHE, duke dënuar njerëzit e varfër, të ngri nga i ftohti, si dhe arbitrariteti i zbatimit verbal të ligjit, që shkon deri aty, sa të nërpres energjinë elektrike për të gjithë ata që jetojnë vetëm dhe pa të ardhura ekonomike, janë plotësisht të papranueshme. I bëjmë thirrje qeverisë të ndërhyjë menjëherë për uljen e çmimit të lëndëve drusore, që përdoren për ngrohje në zonat malore dhe më të ftohta të vendit, nga Korça deri në Kukës, si dhe të heqë monopolet në këtë sektor që kanë dufishuar çmimin e druve të zjarrit, duke bërë akoma edhe më të pamundur për ballimin e kostove të jetesës. Heqja menjëherë dorë nga vendimi arbitrar për shtentimin e energjisë elektrike, për fashën mbi 800 kW në orë, i hyrë në fuqi nga data 1 nëntor dhe që godit në mënyrë të konsiderueshme rreth 90.000 deri në 130.000 familje shqiptare, kryesisht të shtresës së mëshme, do të ishte një tjetër mas efektive. Në kushtet e rritjes së çmimeve të naftës, produkteve të sportës dhe të çdo shërbimi etik, është e pavend të rëndohen edhe mëtej buxhetet familjare. Është koha për të mbështetur familjet shqiptare dhe jo për t'i zhvatur ato me para që përfundojnë për inceneratorët, koncesionet dhe tenderat sekret. Ndaj 12 nëntori është dita e protestës kombëtare kundër vjedhjeve shtetërore të rilindjes në energji dhe kundër rinimit të familjeve shqiptare dhe të bizneseve shqiptare. Faleminderit.